Ana, Si je? Këtu, këtu, këtu. Ana, këtu te kamera. Neve jemi mirë, po ti si je tani që takove mamin? Mirë, më mirë. Je më mirë, të ka munguar shumë? Po. Na emocionuat, na bët për qarë. Jo, jo, mos qani. E, Ana. Po, Ana. Klodi është gjithkohës me ju. Po, po, Okej, janë mirë gjithë ama. Ana, kjo Po. është, a është kjo hera e parë që ti qëndron kaq larg mamit për kaq kohë gjatë? Po. Si e ke përjetuar? Ishte e vështirë fillim, po tani jemi mësuar, po më ka marrë malli, më ka marrë shumë malli për mamin, më falni. Mos kërko falje fare, moj. Ka marrë malli për mamin sigurisht dhe je emocionuar. O, Por ti ke Ana, një nuk më avantazh. intereson fare! Nuk më intereson fare! Nuk më intereson fare! Si më thua? Si më thua, mua? Jo, jo. A, bëje, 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 të lutem, Jo, jo. bëje.